Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Pavarësisht fatkeqësisë që ndodhi pak ditë më parë, asnjë mas nuk është marrë për të parandaluar aksidente të tjera të ngjashme. Në mjaft lagje të qytetit të Durrësit, kabinat elektrike janë të hapura dhe kudo shetela të zhveshur. Pak ditë më parë, pikërisht për shkak të kablove elektrik të lëna zhveshur dhe rreshjeve të shiut, një ri 15 vjeçar humbi jetën. Megjithatë, kjo fatkeqësi nuk ka shërbyer si këmban alarmi që aksidente të tilla të mos ndodhin më. Duke marrë shkas nga ngjarja e disa ditëve më parë, ku një iri 15 vjeçar humbi jetën, si pasojë kontakte që kishte me një kabel të energjisë elektrike, banorët e lagjes 13 ngrenë shqetësimin e tyre në televizionin Adrianet. Ky shqetësim lidhet pikërisht me kabinat e energjisë elektrike, që ka secili pallat, kabinat të cilat nuk janë të siguruar dhe kablot brenda saj janë të zhveshura. Ajo që shqetëson banorët janë fëmijët që luajnë në katet e para të hyrjeve të pallateve. Pakujdesia dhe mosdia mund t'i dërgojë pranë këtyre gabinave dyert të cilave që ndrojnë gjatë gjithë kohës të hapura. Unë jam banor i këtij pallati. Shqetësimi jonë është ky, që këto gabina nuk mbyllen i herë, nuk mbyllen ja siç e shikoni, edhe fyet. Tu vin lyn me kalamaj. Si jo vetëm kalamaj, por në përgjithësi, vjen një futull në dur tu, si mall, si i vogël, ngel tu. Nuk mbyllën një herë të kabina, kanë dyert hap. Paguim korën transfert, që paguim korën çat them, maksimum. Çallë pa në shtëpi, duhet më paguajt korën shumë. Plaka më paguaj 100.000 lekë muaj. Po ça kot. Sa s'u konsumo. Po ka ti kabinën nuk mbyllën, dikush nuk i kontrollon. Unë jam ai që kam shku, jam anku për korendin, edhe kur vjen funi asnjë s'ka më pa. Jam anku më shumë se 2-3 herë kam çu edhe foto. Kur e funi nuk kanë ardhur. Besoj këtu në të pallat ka dhe një art fëmijë të vegjël të cilët është plot. Të pa përgjegjshëm për veprimet që mund të bëjnë, mund të kenë edhe rrezik për jetën këtu. Shumë. Të vinin ndar këtu është plot me kalamaj. Këtu të jetë 1 minutë derë hapët, këtu të hynë edhe kalamajt me lutmën, se hynë që lutin, se po të jetë kohë që jetë do të lutmën, se lutin pa jashtë ku të vishi. Si ka qenë ditë, dje ka qenë plot me kalamaj aty. Që po të hapët dera, po shiqyr dera është e mbyllur me që nuk i kanë gjithë çelësat, edhe kalamajt nuk hynë. Që gjithmonë duhet thirrin njerëzit e vetë babë dhe nonët, ose kanë kopje të qezë kush janë banorë, po të hynë gabimisht, si shenë kalamajt e vegje që hynë edhe afronë nga për gabinve, ti lëvizin e ti hapin, ja. Fusin durë tu, e lash gjoftë, si shë është e gjonë si shnolli dhe ti halëgjiot që përpunë e korendit. Banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme pasi dëmet që mund të shkaktohen nga kontakti me këto kablo është i madh deri edhe në rrezik për humbjen e jetës. Sezoni turistik i këtij viti ka nisur dhe numri pushuesve sa vjen e shtohet në plazhin e Durrësit, që është njëkohësisht edhe qendra më e madhe e turizmit bregdetar në vend. Por në vend që infrastruktura atë vit duke u përmirësuar, ndodh krejt e kundërta. Në mjaft zona të plazhit, rrugët dhe hapësirat e tjera publike kanë degraduar plotësisht nga mungesa prej vitesh e investimeve. Turizmi është burimi kryesor i fitimit për qindra e qindra familje dhe biznese në zonën e plazhit dhe për këtë ata kërkojnë më shumë vëmendje nga institucionet e shtetit. Ky sezon turistik duket se po i largon pushuesit dhe jo t'i afroj ata. Plazhi i Durrësit nga vendet më të preferuara kryesisht nga pushuesit kosovar, këtë vit gjendet si asnjëherë tjetër. Infrastruktura e rënduar me gropa dhe pellgje uji tashmë është kthyer në një situatë të pashmangshme për lagjen 13. Banorët kërkojnë që taksat që ata paguajnë rregullisht u kthehen me të njëjtën monedh në investimin e qytetit për të mirën e qytetarëve. Unë kam martu banorën 2008, e njëjta rrugë. Tu ke frikë bire një shi. Shifë e sërsh. Nuk është nevojë me pull gjanat mire dhe gjanat shia. Se ku shë ka fajnë, nuk e dim. Por zhe në ujtë e zhe dhe me të bardhët. Ja. Asë ku shë interesot. Shifë. U dim, të shi të vedorë. Për shtetë rjo ka të vedorë. Ne gjithë dhe të rrimit i kim pagu. Kime të regu. Ju bëjmë të i regjithë shi banorë. Dhe vedorë. Është për të tardhur keq që në vitin 2015 në një zonë turistike si ajo e plazhit, shë akoma pellgje me ujë, të cilat vërtetësojnë së tepërmi lëvizjen e banorëve të zonës dhe automjeteve të tyre, jo më të pushuesve që vinë aty. Zona Ishmit është ndër zonat më të bukura turistike të rajonit të Durrësit, zonë e cila përfshin si turizmin bregdetar ashtu edhe turizmin natyror. Por pikërisht në këtë zonë kalon një prej lumenjve më të ndotur të gjithë vendit. Lumi i Ishmit është kthyer në një burim ndotje që rrezikon seriozisht si cilësinë e jetës së banorëve, ashtu edhe të ardhmen e turizmit atje.
Një ndër fushat ku politika premton më shumë është edhe mjedisi. Kjo ka ndodhur thuajse në të gjitha fushatat elektorale, por premtimet më pas janë harruar. Në rajonin e Durrësit, lumi I Ishmit është kthyer sot në një vatër infeksioni që jo vetëm do të plazhet, por edhe po të përdoret për vaditje, fshatarët kanë frikë se ju thanë bimësin. Fermerat atje tregojnë se këto ujëra dikur përdoreshin deri dhe për ujë të pishëm, ndërsa sot nuk ka asnjë gjallësi nga superndotja kimike dhe biologjike. Kjo sepse sot lumi I Ishmit që përshkon rrethet e Tiranës, Kryes dhe Durrësit është totalisht I ndotur që në burim. Kjo ndotje që ka filluar qysh para 15 vjetësh është një problem I madh e paraqet rrezik serioz për jetën e mirë banorëve që kalojnë në afërsi të lumit. Pavarësisht nga deklaratat e shumta që mund të bëhen, ky lum është kthyer sot në një kosh gjigant mbeturinësh të gjitha llojeve, që nga ato urbanet e deri tek ato kimiket. Kjo është lumi I Ishmit, lumi më I pisë që ekziston në territorin e Shqipërisë. Më parë ka qenë me gjallësa si peshë të ndryshëm këtu, por tani është shumë I pisur, dhe nuk ka asnjë gjallësi. Sot nuk ka një gjatë gjallë nuk kam ta. Ma, edhe Bretkoska dhe Gjarpi nuk ka këtu. Po për vaditje bën? Pas vaditje, pasi gjallë nuk shërben. Dikur ishte një burim jetese për fshatin Bilaj, sot është kthyer në një ambient tepër ndotës, në një lumë që vetëm lumë nuk mund t'i thush, vetëm mund t'i thush një kanal meturinash, për arsye se ai ka në te meturina nga më të ndryshmet. Këte e tregon edhe era edhe njën çdo kalimtar që kalon, sa po t'kaloj për breg lumi, e njën e erën e ti të keqe. Erën një erë shumë të randë, e shumë të vështirë për tu ka përdirë. Edhe banorët që jetojnë këtu, edhe këto ankohen vazhdimisht, sepse era, sidomos në kohë të mramjes, është kaq e rëndë sa që nuk mund ta imagjinosh që është vjen nga lumi, por nga një meturinë e madhe, nga një rezervuar I madh që mban vetëm kerm e merr pislliqe nga më të ndryshmet. Askush nuk di të thotë se kur do të marrë fund ky shkatërrim I mjedisit. Ndërkohë që mund edhe të na kujtohen pamjet televizive të fushatave butaforike në brigjet e Erzenit apo Gjetk, një propagandë kjo për të pastruar sipërfaqe nga letrat e nga plerat në zonat të tjera dhe pikat më të nxehta lihen jashtë agjendës shtetërore. Në orët e vona të mbrëmjes së kaluar në zonën e spitalës, një qytetare është dhunuar fizikisht nga persona ende të pa identifikuar. Ndaj këtij akti dhune ka reaguar Partia Demokratike në Durrës, e cila e ka konsideruar këtë si një tentativë të pastër për të intimiduar opozitën. Deputeti demokrat Oert Bylykbashi ka deklaruar se qytetarja e dhunuar është aktiviste e Partisë Demokratike dhe sekretare e komisionit të një prej qendrave të votimit në spital. Bylykbashi ka bërë thirrje majorancës të ndalë aktet e dhunës dhe të distancohet nga veprimet të tilla që prishin integritetin e zgjedhjeve. Një agresion fizik të dhunshëm ndaj një aktiviste të Partisë Demokratike, sekretare e një qendre votimi e propozuar nga Partia Demokratike, këtu në qytetin Durrësit, një incident shumë I rënd, zonja është dhunuar fizikisht në mënyrë barbare. Nga personat të cilët e kanë kërcënuar duke I thënë tani shko voto për Partinë Demokratike, ndërkohë që e dhunonin, e kanë dëmtuar rënd. Jemi në këtë moment në spitalin e Durrësit për të ndjekur të gjitha ato procedurat e ekzaminimeve, por gjendja shëndetësore e zonës është shumë e rëndë. Nëse në qytetin e Durrësit, një qytet që nuk është quar kurrë për akte dhune të tilla, jemi përpara një shtimi të këtyre rasteve, të kësaj dhune ndaj aktivistëve të opozitës, kjo tregon jo vetëm egërsinë dhe pasigurinë që ka kap majorancën, por tregon se me që pasoja po përballet procesi, po përballet opozita me këtë dhunë të pashembullt që nuk është regjistruar për shumë kohë në zgjedhjet në Shqipëri. Neve I bëjmë thirrje kandidatit majorancës, Zotit Dako, përfaqësuesit e Partisë Socialiste dhe të majorancës, që të tërheqin të gjithë këta kriminal të cilët po përdoren në mënyrë të pa skrupullt kundër opozitës për të krijuar incidente për të intimiduar opozitën, por kjo nuk do të ketë asnjë lloj
mundësie për të frenuar atë që do të jetë me datë 21 qershor, humbja e Vangjurtakës dhe fitoria e opozitës. Një tjetër incident me prapavi politike ka të rrequr vëmendjen e publikut, incident ky që ka ndodhur në Shijak. Një sasi lëndë eksplozive është vendosur pranë portës kryesore të banesës së një aktivisti të Partisë Demokratike. Në vendngjarje kanë shkuar uniformat blu ndërkohë që përfaqësues të Partisë Demokratike e kanë quajtur këtë akt si sulm të pastër politik ndaj opozitës. Një kallëp tritoli është vendosur në portën kryesore të banesës së shtetës Italtinalla, i njohur në fshatin Salmone të Shijakut edhe si aktivisti Partisë Demokratike. Lënda eksplozive është diktuar nga veti zoti i shtëpisë në kohën kur ai ishte duke dalë nga banesa. Ai ka lemruar uniformat blu të cilat sipas tij kanë mbërritur me vënesë në vendin e ngjarjes. Kur dola nga shtëpia pas atë objektin aty, edhe ka qirash me kon. Ire me kon. U hutova. Lajmërove policinë? Nuk kam pas kur probleme me njerëz tjerë. Si vetova pasi për kallë? A mbërriti policia në kohë? U tmerrova si gjë tjetër. Mbërriti policia? Policinë e kam marrë dhe them telefon as herë s'është përgjigj. Kë morësh ja? 129-ën atë diun që është numër kështu. Gjë tjetër nuk kam çfarë të them. Në vendngjarje kanë mbërritur edhe përfaqësues të Partisë Demokratike, të cilët e kanë konsideruar vendosjen e lëndës eksplozive si një sulm politik i cili vjen një ditë para zgjedhjeve. Më bëri përshtypje një fakt, që kur zyrtarët e policisë erdhën në ngjarje, ata ju drejtuan Altinit duke i thënë: Altin, je një nga familjet më korrekte në gjithë zonën e Shijakut. Është një mesazh i qartë, paniku, dëshpërimi, kam parë frymën, kam parë valën e demokratëve të Shijakut, që mezi presin të votojnë e gjithë qytetarisë shijakase, që mezi pret të votojnë 21 qershor, kam parë valën e gjithë popullit shqiptar. Demokracia nuk mund të ndalet me kallëpe. Tritoli pres populli me zi pret 21 qershorin, është shumë ka shi zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pra goditen me Tritol zgjedhjet e lira dhe të ndershme, sepse frymën edhe valën e nuk mund të ndalin dot. Është mesazh dëshpërimi dhe paniku që vetëm sa godet me Tritol konceptin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, por populli shqiptar nga kontaktet e përditshme e ka ndarë mendjen dhe me zi pret të ndëshkojë. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se në vendngjarje janë mbledhur të gjitha provat e mundshme materiale dhe kanë nisur hetimet intensive për zbardhjen e këtij akti të rënd kriminal. Burimet policore bëjnë të ditur se eksplozivi nuk ishte i aktivizuar, pasi kallëpit nuk i ishin vendosur as kapsolla e as fitili zjarrpërcjellës, duke lënë ndoshta të kuptohet se qëllimi i autorëve ka qenë për t'i dhënë një mesazh kërcënues shtetas Italtinalla. Kryeministri grek Aleksis Tsipras ka zhvilluar një vizitë në Rusi ku ka marrë pjesë në forumin ndërkombëtar ekonomik të Shënt Peterburgut. Kreu ekzekutivit grek ka zhvilluar edhe një takim me presidentin rus Vladimir Putin, por bisedimet janë përqendruar kryesisht në bashkëpunimin dypalësh për ndërtimin e gazsjellësit të ri nga Rusia në drejtim të Evropës. Të dy liderët kanë bërë të ditur se kriza ekonomike greke dhe mundësia një kredie nga Rusia nuk ishin pjesë e agjendës së takimit. Kryeministri grek Aleksis Tsipras ka vizituar Rusinë hera e dytë kjo brenda një periudhe të shkurtër kohe. Megjithatë, vizita e kësaj fundjave nuk ishte zyrtare. Tsipras mori pjesë në forumin ekonomik ndërkombëtar të Shënt Peterburgut, ku edhe foli për krizën ekonomike që ka përfshirë Greqinë dhe Evropën, si dhe për përpjekjet që duhen bërë për të dalë nga gjendja e stagnacionit. Propozimet e ofruara nga Tsipras kanë qenë krejt të kundërta me masat shtrënguese që kërkon Bashkimi Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Ndërkohë, thuajse gjithë Evropa ka mbajtur sytë dhe veshët hapur kur kryeministri grek është takuar me presidentin rus Vladimir Putin. Greqia ka nevojë emergjente për burime financiare, të cilat Bashkimi Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk kanë ndërmend t'i akordojnë nëse Greqia nuk plotson kushtet, kushtet të cilat për kryeministrin grek janë të papranueshme. Të gjithë prisnin që Tsipras dhe Putin të diskutonin për mundësinë e një kredie nga ana e Rusisë, por kjo nuk ka ndodhur. Fillimisht Putin, por më pas edhe vetë Tsipras, kanë bërë të ditur se kriza ekonomike e Greqisë dhe mundësia e një kredie ruse nuk ishin në agjendën e bisedimeve. Të dy liderët kishin biseduar për një temë krejt tjetër, që ishte ndërtimi i një gazsjellësi të ri. Rusia ka nisur zbatimin e një projekti ambicioz që do të transportojë gazin rus përmes Turqisë dhe Greqisë në drejtim të kontinentit evropian. Gazsjellësi pritet të jetë funksional në vitin 2019. Dhe Greqia është treguar e gatshme të ofrojë gjithë ndihmën e mundshme që projekti të realizohet.
ndërtimi I gazsjellësit do t'i sjellë të ardhurat të konsiderueshme Greqisë, për të cilat ajo ka shumë nevojë. Ndërkohë asgjë e re nuk duket në horizont lidhur me një marrëveshje të mundshme me Komisionin Evropian dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar. Kjo ka bërë që presidenti rus të deklarojë se Bashkimi Evropian nuk do të ndihmojë Greqinë. Kalojmë tani tek lajmet e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Infrastruktura e plazheve publike në qytetin e Barit është lënë krejtësisht në arrez, duke bërë që ajo të dëmtohet. Sezoni veror ka disa javë që është hapur, por mirëmbajtja mungon plotësisht. Banorët e qytetit të Barit, të cilët e kanë të vështirë të ndajnë nga plazhet e tyre tradicionale, kërkojnë më tepër vëmendje për hapësirat publike. Plazhet publike në qytetin e Barit janë lënë me të vërtet pasdore, pavarësisht se qytetarët e Barit ndjejnë një lloj nostalgjie për to dhe nuk e kanë as të lehtë të ndahen prej tyre. Bari ka një vit të gjatë pritetare dhe pjesa më e madhe e saj është dhënë në administrim privat. Kushtet në ato plazhe janë me të vërtet të mira, por çdo shërbim ofrohet në këmbim të pagesës. Ndërkohë dy plazhet publike që janë plazhet tradicionale të qytetit janë pa pagesë, por edhe kushtet janë pikërisht të atilla që dëshmojnë qartë se aty bëhet plazh pa pagesë. Në plazhin e Torre Cuetas, infrastruktura është shumë e dëmtuar, ndërkohë që ka edhe papastërti të ndryshme. Ndonë se sezoni turistik ka disa javë që është çelur, masat kanë munguar për riparimin e infrastrukturës. Kalimet në brezin e rërës janë prishur, ndërkohë që janë prishur edhe rrugicat pedonale, të rezervuara për personat me aftësi të kufizuar. Pavarësisht gjendja ka kohë që është e tillë, Bashkia e Barit ende nuk ka publikuar një plan të qartë për të ndërhyrë dhe për të rregulluar këtë plazh, tek i cili qytetarët kthehen çdo vit. Përpjekja më e fundit e kombeve të bashkuara për të mundësuar një armpushim me spalve ndërluftuese në Jemen ka rezultuar e pasuksesshme. Megjithatë në ditët në vim pritet që përfaqësuesit e qeverisë dhe të rebelëve të takohen përsëri, kjo ka bërë që shpresat të mos shuhen plotësisht, por deri në arritjen e një armpushimi në Jemen konflikti vazhdon, duke sjell të tjera viktima mes popullsisë civile. Situata në Jemen vijon të mbetet e tensionuar edhe pas përpjekjeve për vendosjen e paqes nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Prej disa ditësh tashmë në Gjenevë të Zvicrës, përfaqësuesit e qeverisë jemenase dhe të rebelëve janë ulur në tavolinën e bisedimeve, por pa arritur asgjë konkrete. Zyrtarët e Kombeve të Bashkuara kanë bërë të ditur se qëndrimet e palëve janë ende larg dhe arritja e një armpushimi rezulton ende e pamundur. Sekretari I Përgjithshëm I Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon është bërë vetë pjesë e përpjekjeve për paqe, duke ndërmjetësuar me spalve, por bisedimet e deritanishme nuk kanë dhënë rezultatet e pritshme. Kombet e bashkuara synojnë që palët të ndërpresin luftimet e më pas të nisin një raund të ri bisedimesh për arritjen e një zgjidhje politike të qëndrueshme. Ndërkohë, në mungesë të armpushimit, në Jemen vijojnë shkëmbimet e zjarrit me spalve ndërluftuese. Numri I viktimave sa vjen rritet, ndërkohë që edhe largimi I popullsisë civile nga qytetet vijon pa u ndalur. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në ato të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas, edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.